besot do të ndalim në një emër që konsiderohet për emrave të bukur të Allahu Xhelel Xhelaluhu, që faktikisht është përmend në disa forma dhe nuk ka musliman mbi sipërfaqen e tokës që mos ta di këtë emër të Zotit, sepse nuk ka musliman që s'fal namaz dhe nuk ka musliman që kur fal namazin mos lexoj surën Al-Fatiha, dhe në surën Al-Fatiha është ky emër i Zotit për cilin ne do të flasim sot. Është pikërisht emri i Zotit Malik, po që ka edhe formë tjetër Malik, po që ka edhe formë tjetër El-Malik me zgjatës. Të gjithë këto emrat Zotit nuk kuptojnë pronësin, nuk kuptojnë zotërimin. I thonë Arab Malikul Bejt, pronari i shtëpisë, poseduesi, zotëruesi, ai që e ka nën mbikëqyrje atë. E Allahu Xhelel Xhelaluhu e ka quajtur veten e tij Malikul Mulk, sundimtari, mbreti, poseduesi, zotëruesi i gjithçkaje. Pra gjithçka që ekziston është pronë e Allahut Xhelel Xhelaluhu, dhe që tregon për bamirësinë e Zotit. Sepse nëse Zoti i Madh ka krijuar dhe ka vënë çdo gjë në shërbim të njeriu, Zoti nuk ka krijuar se ka nevojë për krijesat e tij, sepse është El Ghani, është pasur. Ai është As-Samad, është absolut, s'ka nevojë për asgjë. Nëse e ka bërë për ne, ka bërë për njeriu. Kështu që ky emër i Zotit Xhelel Xhelaluhu me të nis Kur'ani, Maliki Yawmiddin. Dhe me këtë emër mbyllet Kur'ani. Në surën An-Nas thot Zoti Xhelel Xhelaluhu: "Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas." Kurse në Al-Fatiha: "Maliki Yawmiddin." Ky emër i Zotit me këto tre forma të ndryshme përmendet në Kur'an afërsisht 8 herë. Malik 5 herë, Malik 2 herë dhe Malik me zgjatës përmendet 1 herë. Kur themi që Zoti Allahu Xhelel Xhelaluhu është Malik apo Malik, ose me e them shqip është sundimtari, mbreti, zotëruesi, çfarë nën kuptojmë faktikisht me këtë lloj termi, pastaj që dalim ne si duhet të reflektojmë përballë këtij emri të Zotit Xhelaluhu. Nën kupton ky emër i Zotit zotërimin absolut të gjithçkaje. Zotërimin absolut të gjithçkaje, që do thotë çdo gjë që ekziston është pronë dhe është e Allahu Xhelel Xhelaluhu. Po mirë, edhe ne në jetë kemi diçka që quhet prona jonë, ajo që veshim, ajo që hajmë, ajo që fitojmë. Është faktikisht, po është e përkohshme. Është e afatizuar, nuk është e përhershme. Argumenti dy gjona. Argumenti i parë se njeriu nuk e merr dot me vete, mas i ikën nga kjo botë, po e lën këtu, do thotë se ti je i përkohshëm pronar, dhe e dyta nuk mund bësh ti me pasurinë tënde ç'të duash. Pra ti nuk ke pushtet absolut mbi pasurinë tënde. Që do thotë, ai lejon njeriu të shkojë një ditë tek shtëpia vet, ta lëjë me benzinë dhe ta djegë, thotë kjo është e imja, e kam fituar vet me djersën e ballit, s'lejohet. Po faktikisht është e ti. Është e kufizuar. Kështu që pronari i vërtet absolut është Zoti Xhelel Xhelaluhu, është Allahu. Ndërsa njeriu nëse zotëron diçka në këtë botë, atë e ka të kufizuar, atë e ka të përkohshme dhe faktikisht i është lënë në mirë besim, është amanet. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sa selam, s'do të ketë njëri ditë në gjykimit që s'do të dalë përpara Zotit. Dhe asnjëri nuk do të lujë ditën e gjykimit pa u pyetur për katër gjëra. Një prej këtyre gjërave, si i ka fituar pasurinë e kësaj bote dhe si i ka harxhuar. Pra ti do të pyetesh se si e ke fituar çdo gjë,
dhe ti do të pyetesh se si e ke harxhu, që do të thotë ti je faktikisht i mirëbesuar. Ty të shlon në amanet se zotëruesi i vërtet është Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dhe kjo nuk kupton se Zoti, pra Allahu Xhelle Xhelaluhu është i vetëm pa shok në sundimin e tij. Allahu është i vetëm pa shok në mënyrë se si i rregullon dhe i trajton krijesat e tij. Çdo gjë, askush nuk ka diçka nga vetitë e Zotit. Dhe askujt nuk i kalon Allahu Xhelle Xhelaluhu diçka prej kompetencave që të merret me krijesat e Zotit. Të gjitha këto i ka Zoti Xhelle Xhelaluhu. As pejgamberi sasem, as pejgamberi sasem, as me lajket, as me lajket, askush, askush, gjitha i ka Zoti Xhelle Xhelaluhu. Dhe që nuk kupton gjithashtu se çdo gjë që Zoti e ka krijuar e ka brenda urtësinë. Pavarësisht se njeriu e kap në një moment apo nuk e kap në një moment caktuar. Ftohti, ngrohti, smundja, fatkeqësit, fatmirësit, mushkonja, mikrobet, çdo gjë që Zoti e ka krijuar e ka brenda saj urtësinë. Pavarësisht se mendet njerëzore e arrin, e kuptojnë, e perceptojnë apo nuk e perceptojnë. Sepse kur themi Zoti është zotëruesi i gjithçkaje, nuk kupton absolutin. Dhe absoluti nuk bën vetëm se gjëra korrekte dhe fikse dhe ashtu siç duhet. Dhe se çdo gjë që e bën absoluti është perfekte. Dhe çdo gjë mbart në vetvete urtësi, pavarësisht se njerëzit kuptojnë diçka prej këtyre urtësive të Zotit apo nuk kuptojnë.